Në këtë gjendje, atëherë ai nuk është i vëmendshëm. Nuk di se çfarë thot. Përderisa nuk di se çfarë thot, atëherë ky namaz nuk është i vlefshëm. Për këtë arsye, sepse ai është i angazhuar me vdekjen. Pra, ai është angazhuar duke luftuar vdekjen. Dhe përderisa është i angazhuar me këtë qëllim, është angazhuar me këtë veprim, atëherë ai nuk është absolutisht i vëmendshëm që për të arritë edhe për të falë namazin. Kjo transmetohet nga disa nga sahabët radhiyallahu ta'ala anhu, të cilët në luftën që e vënuan namazin e sabahut dhe e në kohën e duhas, kur u angazhuan me çlirimin e tustur, i cili tregon Enesi radhiyallahu anhu. Po gjithashtu transmetohet në luftën e Hendekut, ku profeti alayhisalatu wassalam thot hadith, shagaluna an salatil usta, u angazhuan, thot, dhe na angazhuan prej namazit i kindis, sa që profeti alayhisalatu wassalam e fali këtë namaz jashtë kohës, për shkak të asaj veprimit që po merresh në këtë rast, që ishte lufta që po angazhohesh profeti alayhisalatu wassalam me jo besimtarët. Por në këtë rast ne themi se lejohet që të shtyhet namazi nga koha e tij vetëm nëse gjendja është shumë e jashtëzakonshme, pra frika është shumë e madhe, dhe në këtë rast themi se justifikohet që njeriu ta shtyjë namazin. A nëse frika nuk është në atë gjendje që themi, atëherë ai duhet ta fali namazin, edhe nëse është në këtë gjendje, pra gjendje frike, po jo në atë frikë të madhe, që do të thotë që ai din se çfarë po thot, din se çfarë po vepron. Pra në këtë rast themi që vetëm në këtë formë ose në këtë logjik lejohet që njeriu ta shtyjë namazin e tij edhe jashtë kohës. Gjithashtu përmendim, është pyetje me vëmend që a lejohet të shtyhet namazi për shkak punës? E përmend Shehu Themini kur thotë se në këtë rast që puna nuk e lë ose angazhimi i punës nuk mund të arrijë njeriu që ta falë namazin kohë dhe e shtyhet. Pra në këtë rast a lejohet? Përgjigja është, nëse kjo punë është e domosdoshme, atë lejohet që të shtyhet namazi nga koha e tij. Si për shembull, fikja e zjarrit ose shpëtimi i njeriu që po mbytet. Pra, nëse puna është e domosdoshme e kësaj kategorie, ne themi që lejohet që namazi të shtyhet, dhe të falet dhe jashtë kohës. Këto ishin disa çështje që ne doshit përmendnim sot në këtë xhelse, pra në këtë ligjërat dhe në këtë mësim të sotshëm. E lusim Zotin Xhelle Xhelaluhu që na bëj dobi me këto këshilla dhe me këtë dituri që ne folëm. Dhe lusim Allahun Xhelle Xhelaluhu që të na i fali mëkatet dhe gjunahet tona. Dhe lusim Zotin Xhelle Xhelaluhu që të na bëjë për njerëzve të sinqertë, devotshëm dhe të ditur.